Go. I know the way. Yes, I will find you. Ka thënë ai, kupton, hapu dhe, kush e ka thënë? I know the way. Yes, I. Ferma për mua është eksperienca më e veçantë dhe më unike në jetën time. Koha ndaloi. Ferma më shumë ka qenë sfidë, më ka ndihmuar të kuptoj që njeriu duhet të ndalet në një moment. Do t'u prezantojsha me audiencën që asnjëherë nuk më kanë njoftë. Një betejë me lojra të ashpra, lojra të rënda. Në çdo gjë kam qenë i sinqert. Kam lujt me të gjithë. Një debat që kam pas me Albën. Ju kemi qenë ke Fakiri, tha jam grua Batmanit. Momenti më i bukur këtu në fermë ka qenë kur marr makinën e shkrimit dhe e ktheva atë tavolinën nga ato korridoret jeshile me pemët e lajthive, procesi makina e shkrimit, unë ashtu e kam fillu. Shkruaj dasma shqiptare. E ngrëna në tavolinë me gjithë ata njerëz. Kjo është një nga momentet që unë vlerësoj shumë. When the darkness seems to reign. Momenti im më i vështirë në fermë ka qenë momentet e mallit. It has a flame. Natyrisht vajzat e mia dhe motra ime Irisi. Light and sing. Lotët që kam derdhur këtu në atë vetminë time. Kam plot njerëz dashur që i kam. We are strong. Fermeri që do ngelet për mua gjithmonë, do si një njeri i veçantë, shumë special, model, është Elinara. Summer sun, summer wine, always feels like summertime with you. La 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 la. Lake aftershave. Kjo është shprehja ime që do të thotë mos u dorëzo, mos e vrit trunin. It's go, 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 go.